Kujtimi për Ilir Konushevcin e Hazir Malaj nisolli familjare politikan në Velani të Prishtinës. Këta të martën bën homazhet e varrezat e heronjve në 25 vjetorin e rënjes së këtyre. Kryeministri Albin Kurti e shmoi lart veprën e tyre bashkë me të gjithë të tjerët që luftuan për liri. Pjesën kryesore dhe më të madhe të ecjes politike, shoqërore në vendin ton e kanë kryer dëshmorët e kombit. Ndërkaq, neve na kanë mbetur një pjesë më e vogël, por e rëndësishme e punës. Kurse një ish kryeministër e çoi në piedestal kohën kur vepruan Konushevci e Malaj. Jam i bindur se i takon brezit më tart të komandantëve themelustu që kësh pra Ilir Konushevci. Kaq krenar, por edhe i përmaluar është vllai Hazirit. Haziri, jo se ishte vllai im, po ishte një njeri i gjithanshëm, ishte mjek, por ishte po aq i dhanë pas profesioneve tjera. Kurse i shushtarët e Ilirit e kujtojnë atë për virtytet e larta si e pror ushtarak. Njeri që ka ditë me mësu, me urnu, me na shty në rrugën që me qenë si qertë, me qenë korrekt, me qenë ata që duhet jemi që një ditë kur vjen liria Kosovës, të jemi gjithmonë ballhapur. Konushevci e Malaj i ranë më 9 maj 1998, pasi u zunë në prit në Shqipëri. Eshtrat e tyre u sollën në Kosovë në nëntor të 2018-s.